Këto janë pemë frutore që nesër pas nesër frytet e tyre mund të shijojë gjithë komuniteti. Unë jem shumë mirë, kjo është vetëm faza e parë e këtij aktiviteti. Ne do vazhdojmë të ju përkushtu këtyne bimëve edhe të i mirëmajt ata që me marrë edhe frytet e tyne. Gjithashtu një herë në muaj ne do të lajmë një ditë ku do mjellim sërish pemë të reja, edhe deri në fund vitit do shihet një zhvillim dhe një ndryshim në mjedisin e Shkodrës. Kam një pemë me emrin tim edhe aksionet do të vazhdojnë e do të vazhdojnë derisa, do me thonë, nuk do të ndalojnë, sepse një pemë nuk është kurrë tepër në qytetin tonë. A shumë tingëllon shumë sushi. Unë do t'i ushqej atë. Falenderoj shumë unë t'i vaj suqe. Mikina sa tri që kanë një emrat të Mos e çaj kryet. Vetëm për një Ju apo jo?